Ismail Kadaren e kam ndjekur më shumë se çdo personalitet tjetër. Ruaj të gjitha intervistat dhe ngjarjet plota. Por sot do t'jap një ndodi që kam dhurat nga një mik i vjetër, një gazetar nga më të mirë të televizionit, që trajtonte bujqësinë. Atëherë, e mua dhe bëm një adaptim tjetër. Ky është adaptim, nuk është për të problem. A mund të japë, edhe mund të mos të japë, domethënë është një diçka që e arrin se arrin. E dinte që ruaja materiale filmike dhe madhuroi para se të emigronte. Shkëlqim Alia. Ngjarja bën fjalë për prodhimin e këpullës në mënyrë tjetër, e kultivuar. Në një kapanon buzë rrugës në fshatin Savër të Lushnjës, Gjelo Mura drejtonte Institutin e Dherave. Një njeri i apasionuar pas tokës, po eksperimentonte prodhimin e këpullës në ambientet mbyllura. Që bën zbërthimin e saj dhe nxjerr tani për riprodhim, nxjerr frutin e saj lart. Ai me Kadaren ishin miq dhe kishte ftuar që të shikonte prodhimin e tyre. Domethënë je frikshme se po të shkojnë tani bëjnë seleksionimi i tyre. Do thanë dhe konsumojnë pra. Shkojnë në po ju që po i bëni, se e di nga mbrapa me fëmijë dhe me pionerë. Mua më duhet të flasim me bëm si kur jemi për dollarin në raj. Mua më duhet u kthye kashta në një prodhim që e vlerëson gjithë bota. Kaq. Po që është kashtë në fund, dhe është një produkt për vete. Pa e në hëndër lopa, kjo lopë tjetër jep këtë mish që është me vlera shumë herë më të mëdhaja, 3 herë më të mëdhaja se mishi i viçit. Me vlera kurative. Gjen kashta atë proteina që ja jep. Ku e gjen kjo? E gjen kjo, vetë kjo e bën. Do të thënë se jeta më para ka qenë e ndërtuar, jeta më para ka qenë e ndërtuar nga këto organizmat që neve i quajmë parafyllshme sot, nga myqet, nga një qelizorët e nga tjerë, por që këto kanë bërë këto transformime dhe ne i marrëm pastaj aty tek lopat e viçit, tek deljet e tjera si prodhim. Nga 1,5 milion lloje që ka bota, 58 lloje janë zbutur dhe janë futur në kultivim tek nga njeriu. Hapet një botë e tërë që të shfrytëzosh edhe të alget e detit, edhe kashturinat, edhe gjithçka. Janë më thellë ato. Temperatura Janë 1200 lloje mënyra që një gatuar. Po këto tamam apo janë ca këpulla të vogla? Kjo është nga më të mirë. Nuk ka përfunduar, Po ajo ideja krijohet domethënë. jo kam qenë por atë. Në fund, si zakonisht, një takim me fshatarët e kooperativës në shtëpinë e kulturës. Jemi tjetër dhe është lidhur me problemat e mëdha. Nuk mund të jetë ndalë në mënyrë artificiale, e lindjes ose të kjo të ecë dhe si